RFM, shumë interesant. Faktikisht, çdo herë Noa Natnjen se ajo qenia sakrifikuese, edhe ajo që çdo herë e ndoan më të mirën për fëmijën e saj, një veprim të tillë e ka zgjedh edhe Nora, një zonjë e nderuar që tash kemi pas një intervistë e që gjithë energjinë e saj e kalon me dy fëmijët e saj që këtë pasionin për fotografinë edhe rrjetet sociale po e ndoan edhe tek ta. Transmetohet, kjo është punë edhe genësh që thuhet në popull. Kështu që me kënaqësi po i them Norës përshëndetje. Për shëndetje zemër edhe ty. Si ke qenë sot Nora, të rëgona që ka shku dita fillimisht? Mirë, faleminderit. Dita në përgjithësi është me fëmijë të shumë ngatkuame, po në fund dita një nonë është perfekte. Te të rëgona Nora në cilin vendje e martuar fillimisht? Jo, në Lipjan e martuara. Në Lipjan. Edhe pak prej rutinës tënde, ndoana, unë thash që ke vendosë që karrierën tënde me lënë edhe me u fokusu të dy fëmijët e tu, apo jo? Po, jam e fusu me tonë kohë me dy fëmijët e me, kaloj ditën komplet me fëmijët. A për nga të rëgëm për emrat e fëmijëve, ti kujtojmë edhe njëherë? Më falë, zemër nuk po të gjoshme. Të rëgëna për emrat e fëmijëve dhe sa vjeç janë ata? Djali është 4 vjeç, Oriku, ndërsa Aira është 1 vjeç e gjysmë. Një vjeç. Hajde Nor, të rëgëna se qështë me qenë një nënë e re, edhe në mosh, po edhe një nënë e re, kështu, se dhe fëmijë shumë të vajgjël, të rëgëna për këtë emocionin e qenit një nënë e re. Është një emocion që nuk mëj me përshkru me fjallë, një emocion shumë i mirë, gjdo nënë që e ka provu e denë qështë është ma mirë se krejtë. Sa është sfit, ndoshta ose që shme qujtë këtë pjesën kur ti tërsisht kretë jetën të ende, ndoshta e lënë karjerën, i lënë detajet e tjera dhe merresh vetëm e familjen, përkushto është vetëm tek fëmijët? Po, është një sfit e vështirë, normal, po kur të menosh me një anë tjetër pozitive që kime kalu me dy fëmijët mrekullueshëm, është një diçka perfekte. Të rëgona pak për këtë pasionin tëndë për fotografin. Na e poem që rrjetet sociale është me posime tërë familjës, e gjë e tilë që ndoshta e shumë shpesh edhe në rase të figurave të jashtme, ndërkomtare dhe të që bëjmë buj. Të rëgona pak për idejmë për me kriju një Instagram të tilë, në emër të familjës edhe që shpojit kretë puna? Në fillim me kom pas Instagramin privat, kur djallin e kësha të bogër, e hapa, dhe pas që fillun me urrit në djekësit, me urrit pëlqimet, kisha komente pozitive, thash pëse mos ta bëja dhe në publik, dhe të bësha një blogere se shumë blogeret e tjera, dhe më pëlqeju, po e të shumë mirë, kom shumë bashkëpunimet ndryshme, është njerë perfekt. Po, cilat janë komentet ma që pashta që i marë për fotografit, edhe inspirimin nga e gjenë, do shta për postimet, për imazhet, që shëpresin edhe fëmijë, që është energjia e fëmijëve në këtë rast? Fëmijët janë me energji shumë pozitive, shumë që kur i thonë për me bo foto, janë shumë pozitiv, mundohen qdo herë zdo mos djali, që dhe më pak ma shumë, mundohen qdo herë me dalë qësa ma bukur, edhe në pyjtë të rejnë, mama, është mirë, mama, është mirë. Po, Nor, të rëgona pak për vetën të enda. Nora prej nga vjanë, sa vjeqe je, edhe përveç që e thamë që një nënë e re përkushtuar për familjen, ndihma shumë edhe për profilin të enda. Unë jam, emri jem personali është i gjati, Leonora, shkërë të më thirin Norë, jam e shtimës, jam e martu me në Lipjan, jam 26 vjeqe, dhe kështë. Edhe që është jeta si, ta shpjuquj blogere në fakt, si një blogere në Kosovë, që është me jetu? Normalin Kosovë është shumë e vështirë më konë blogere, si do mos për bashkëpunimet që vinë nga janë, shumë i sa refuzohen, nuk kanë transfer për Kosovën, edhe Kosova është një vend i bukur që mund është me realizu fotot ndryshme, bashkëpunimet mira, nuk është edhe keq. Nora në mbetë e borqë, faktikisht të rëgona pak edhe për inspirimin e fotografive. Sa faqe në djekë, ose që është kjo puna që ti ime rritë dhe të mërë? Edhe njarë? Nuk po ndëgjohë është mirë. Do asha me të pytë, në lidhje me inspirimin për fotografitë, nga e gjenë, nga i marrë idejt për realizimin e fotografive pasaj? Idejt zakonisht i bëj me familje, janë katër gocat e kunatit perfekte që gjdo herë janë pranë me një fotografit, familja burët, gjdo herë jeme asë një foto nuk bëhët pa pëlqimin e familjes. Po Nora fëmit, apo kam probleme pozat, apo për ju merë shumë kohë me realizu edhe fotografit?
Qi ka është pak ma shumë, ma e komplikume të fotët, se ma është e vogël edhe është pak ma fështirë që kjo foza, a djali është shumë mirë. Djali tash është rritë, po dhe me pozu. Nur, ndoshta një mesazh për fund më na ndoaj. Tregona pak për një këshill për nonat e reja ose çka kishe dashur të më thonë gjithë atyre që janë duke të ndjek tash. Kisha dashur të më thonë krejt me faleminderit mas pari që na ndjekin në Instagram, që na ndojnë, na suportojnë. Dhe këshill diçka për nonat e reja nuk kam vetëm se ju them vazhdoni dhe mos u nalni nëse për gjithçka që doni keni me ja dalë. Nur, unë të falenderoj shumë për kohën të ende, po shpresoj që në hera tjera me të pas bashkë me fëmijët edhe në studio, kështu që të përshëndesim edhe shëndetet mira ty. Faleminderit.